Në kuadër të 200 vjetorit të lindjes të Thimi Mitkos, Departamenti i Gjuhës dhe Letërsisë në Universitetin e Korçës, në bashkëpunim me Bibliotekën Thimi Mitko, kanë organizuar sesionin shkencor me temën Thimi Mitko, personalitet i shquar i kulturës kombëtare. Sipas Anila Saraçit, ky sesion do të bazohet mbi punën e palodhur të Thimi Mitkos për ruajtjen dhe studimin e kulturës shqiptare. Në kuadër të 200 vjetorit të lindjes të Thimi Mitkos, një nga patriotët më të rëndësishëm të qytetit dhe rajonit të Korçës, por besoj edhe të gjithë Shqipërisë, Departamenti i Gjuhës dhe Letërsisë të Universitetit Anoli, në bashkëpunim edhe me bibliotekën, ka organizuar të sesion shkencor, i cili bazohet pikërisht mbi punën e palodhur, mbi mbledhjen e folklorit, apo dhe punimeve të tjera që na ka lënë trashëgim, madje një trashëgim i shumë të pasur, ky personalitet i shquar i rendjes kombëtare. Nga ana tjetër, Jorida Tokuçi, drejtore e Bibliotekës Publike Thimi Mitko, u shpreh se ky aktivitet vjen edhe në kuadër të 100 vjetorit të themelimit të bibliotekës. Gjithashtu, ajo ka bërë me dije se në aktivitet do të marrë pjesë edhe profesori Dhori Qiriazi nëpërmjet një lidhje në internet, i cili ka botuar bletën shqiptare dhe dokumenta të tjerë të Thimi Mitkos. Në ambientet e reja të kësaj hapësire interaktive, kërkuese, kulturore dhe edukative, do të zhvillohet sesioni shkencor, kushtuar Thimi Mitkos si personalitet i shquar i kulturës kombëtare, në bashkëpunim me Departamentin e Gjuhës së Letërsisë në Universitetin e Korçës, në kuadër të 200 vjetorit të lindjes së patriotit Thimi Mitko dhe në kuadër të 100 vjetorit të themelimit të bibliotekës publike. Ky aktivitet ka një surprizë sepse do të përfshijë në lidhje me Zoom për profesorin shqiptar, por që jeton dhe punon në Greqi, Dhori Qiriazi, i cili në kuadër të 200 vjetorit të lindjes ka botuar bletë shqiptare, në linjën anastazike të bletës shqiptare. Në fund të aktivitetit u ekspozuan edhe materialet të Thimi Mitkos.